Klesiana Omeri, Klan News. Zoti Kryeministër, që pas vendimit të gjykatës së posaçme për çështjen Beleri që ju atribuon një përgjegjësi për të gjetur një zgjidhje, ka pasur hipoteza të shumta për fatin e kryesimit të bashkisë. A i keni propozuar ju Vangjel Tavos që të drejtojë bashkinë e Himarës? Nëse jo, cili është plani për gjetur një zgjidhje? Faleminderit. E para punës njëherë, vendimi i gjykatës së posaçme ishte vendim pozitiv. Në këndvështrimin tim, për ato arsye që i kam thënë, edhe për një hapësirë që krijon. Por, spari njërë nuk është një vendim i formës prerë. Do të presim të marrë i formë prerë, se nuk mund të veprojmë ne me i vendim të shkallës parë, dhe pastaj vendimi apelit të do diçka tjetër. Është një vendim të shkallës parë. E pare dyta, të gjitha këto tjera që kanë qarkulluar kanë si burim median grek. Nuk kanë si burim as median shqiptare, as qeverin, as zyrën time. Kështu që unë nuk komentoj çfarë më vë mua në gojë apo në kuriz media greke, pa më pyetur edhe mua. Kështu që nuk kam çfarë komentoj. Janë emra, janë historira që unë i kam parë në media shqiptare të marra nga media greke. Nuk kam parë në media shqiptare që të thotë ky, ai, ai. Kështu që është një pyetje për kolegët tuaj grek në gazeta, portale, televizione, ose kur dhe mundësia pyes një autoritetet greke. Unë së shpyti për mungjë. Unë di që ne presim vendimin e formës prerë. Kam edhe një pyetje, zotë kryeministër, me që s'ka nga kolegë. Jo, s'ka problem, pa tjetër, ju keni ardhur këtu, kështu që.